Sekretari I përgjithshëm I Këshillit të Europës, Torbjorn Jaglandi, ka dërguar një letër kryeministrit Berisha që mban datën 10 qershor, ku shpreh shqetësimin e tij mbi situatën që pasoi zgjedhjet lokale në Shqipëri, në veçanti konfliktin që shoqëroi garën për kryebashkiakun e Tiranës, ndërsa në fund e informon kreun e mazhorancës se do t'i kërkojë një opinion Komisionit të Venecias për të shmangur situata të tilla në të ardhmen. Në letrën e tij, zoti Jagland thekson: Shumë persona kishin shpresuar se këto zgjedhje do të vendosnin standarde të reja kur bëhet fjalë për zhvillimin e zgjedhjeve si edhe qëndrimin e përgjegjësisë forcave politike dhe funksionimin e institucioneve demokratike. Këto shpresa u përforcuan në ditën e votimit që shkoi pa probleme. Fatkeqësisht për shkak të konfliktit për kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Shqipëria po përballet me një situatë që ka përkeqësuar ndarjet politike dhe që mund të kërcënoj përpjekjet për të siguruar funksionimin e rregullt të institucioneve demokratike, qeverisje të mirë dhe progres të mëtejshëm ekonomik. Si mik I Shqipërisë jam I shqetësuar. Do të doja të dërgoja një apel me termat më të forta të mundshme për ju, zoti kryeministër, dhe liderët e forcave të tjera politike në vendin tuaj, që të hyni më njëherë në një dialog të sinqertë për të tejkaluar ngërçin politik, duke respektuar shtetin ligjor dhe parimet demokratike që priten nga çdo vend antar I Këshillit të Europës. Do të doja t'ju informoja se në sfond të vendimit të kolegjit zgjedhor, synoi të kërkojë një opinion Komisionit të Venecias për të shmangur situata të ngjashme në zgjedhjet e ardhshme. Vizion Plus u interesua pranë zyrës së shtypit të kryeministrisë për të marrë një përgjigje ose koment mbi këtë letër, por nuk mori asnjë përgjigje.